Faleminderit që jeni duke ndjekur të gjithë ekspulsë në ekranin e Radio Televizionit Tora, si çdo të shtunë prej orës 23:00 për gati 60 minuta në transmetim për t'ju sjellë gjërat që ju fort i keni qejf. Formos harroni çka është shumë e rëndësishme që unë e përmend her pas here, kanalin jonë zyrtar në YouTube me emrin RTV Ora. Bëjeni subscribe për videot e fundit të nga Expulse dhe emisionet tjera, por sidomos ama Expulse. Uroj t'ju pëlqej skenari im sonte, sepse kishim printerin pak si pa qef, del edhe kështu, por gjithsesi, e ftuara që do t'na vi sonte, e ftuara speciale e mbrëmjes, do t'na bëj të hutohemi dhe mos ta kemi mendje fare tek skenari. Unë po e thras shkurt, siç ajo është një bishë vërtet. Zonja dhe zotrinj, Xhensila Pere! Opa! Dhe unë që mendoja se do bëja striptizë. Jo, shkërë. Xhensila Pere, mirë se vjen në Expulse. Mirë se ju gjeta. Mirë se të gjeta, pavarësisht se unë përshëndesë dhe stafin. Je eftuar e parë e këti programi në gati 2 muaj që nuk futesh në studio me muzikën, standardet, programit, por me valën e shkruqe Xhensila Pere, sepse sonte kemi vendosur të martojmë, se bolë një gosë në e plasë e shpirtin gjithë të vite në lajme. Edhe ty të pas ka marë mamin telefon që gjeni një bursë në angelin shpirt? Sonte do të martojmë, për parë së të flasim për atë që njërëzit... A, është në i qëki mirë. Xhensila Pere, vetë më dhe gjohë, për parë së të flasim për atë që ka bërë namin në rrugës sociale, kam rafshet, detaj të reja, regjia do të nëndimoj me kandidatët për bashkëshort të Xhensila Pere. Shqo që me njëherë në Let Wall do të qojmë... Të pak të një moshatar. Me gjithë respektin. Xhensila, ju lutem mos më ndroni, derisa do të them unë, kemi zgjedhur kandidatë të ndryshëm, të fushave të ndryshme, të niveleve të ndryshme. Do të thotë çfarë mund të bëja unë me këtë tipin? Nuk e di. Ato e di ti. Po të paktën pak më moshatar. Do të vëmë aty. Shumica e këtyre që kemi zgjedhur ne janë të martuar, disa beqar, por po e zëm në një botë paralele. Do të martohesh ti me bashkim hodhi? Jo. Pse? Kemi shumë diferencë në moshë. Po shive ka, dashuria nuk je moshë. Një ca gjëra tjera. Kalëm të kandidati i radhës për bashkëshor të Xhensila Pere. Për hajër shau. Blendi Fevziu. A, kërë është sejtë se të rrë. Tu latës, ka i këzjasht kërë? Duhet me pa me qa vjen këtë në klanë, si në gjithë e kemi se di kush ka qenë të opinion. E po se shtrendi dëmë. Aha, pa i këzjasht, nuk bënë. Jo. Kalëm të kandidati i radhës, si lutim regjia. Dashamir Shehu, Shehi. I njëti problem, mosha. Skip, personazh i radhës. Kush do tjetë kandidati i radhës për bashkëshor të Xhensila Peres? Trimi Jetullahu. Gjoks, po, i bugur, po, shisi i lanë. Shë këtë ashtë, nuk më intereson gjoksi, po... Më ka gjitha truk. Shumë i vogël. Është i vogël, në mosh. Po tani bashkimi jo, trimi jo se është i vogël, bashkimi jo se është i mosh. Po të thash pra një moshantar. Me gjithë se këta të vejgjli ka ndalë në mod, me trimi njemi shumë miqë të mirë, edhe e kam të pa mundur që ta shohë si partner. Okej. Po këshu si ka lupë, se shajmë do të. Në keqe i thua. Klodi Karaj është prezentuesi i mëngjesit në Ora News, nënat, zonjat, gratë për këtë bëjnë namin, Xhensila Pere. E ke qëtë fiks për mamin, dhe më të. Po, po, kjo është fiks... Dhëndri ideal. Dhëndri ideal për mamin. Ditë gatuaj? Gjitha. Të gjitha? Këndon, gatuan. Është i martuar, ka familje shumë shëndetshme, por po e zëmë sikur në një botë paralele. E kuptoj. Me sa di unë është pak i shkurtër. Kështu që duhet të iqja dorë nga taka, gjë që e kam të pa mundur, kështu që ja. E përshëndesim kolegun tonë të dashur dhe shumë talentuar. Klodin, kalem të kë kandidati i radhës. Se po la pushov. Erjon Velia. Lali. Kryetar bashkije. Edhe mundet. Orator, është king, të nuk e mohojmë dot, pra është i pashëm. Të shi qa i ka i ka. I ka i nuk e mohojmë dot. Shumë, sinqerisht. E do një kryetar bashkije. Po, më mungon në CV, kështu që përse jo. Po, me Erjonin po, me Lalin po. Besoj se mund të kishim diçka të përbashkët, që mund të funksiononim si çift. Sidomos oratorin. Është, nuk e gjithu, është king. Edhe e tjenë për pushtet.
Të pëlqen aty jeta për pushtet, a? Na pëlqen pak. Kalojmë tek kandidati i radhës, le të presim kush do të jetë plot emocion, Noizi. Është fiks, me moshën i shumë okay. Ka buz, ka tatuazhe, ka ca qime këtë nga gjoksi për çon si ka. Ditë gatuaj. Ditë gatuaj. Ditë bëj çdo gjë, kështu që i ka të gjitha komponentet e. Po s'ka gjë se po jemi kështu në çift open mind, kështu që nuk i thuhet jo Noizit, kështu që të dalun e para që them jo. Paktën të mbajmë mend për diçka. Jo, më rëçneun me Noizin. Fix, personazhi i radhës. Le të presim kush do të jetë. Ndërkohë mua bubup. Ervin Saliani. Jo. Pse? Nuk më ka krijuar asnjëherë në një do të thënë është tek ata personazhe të cilët nuk të japin asnjë lloj emocioni, do të thënë as pozitiv, as negativ. Do të thënë si gjë. Si gjë. Fix. Fix. Kandidati i radhës le të presim gjithë kuriozitet ujku i Shijakut. Ujku, ta bëj dele. Pse mi shpirt? Unë të lutë. Se kam të gjuar dhe së deklaratë për këto. Të tipit, po vazhdo me deklaratë atje. Deklarata ishte? E ke parë së shtë shishën e ujtë? Po. Ky jam unë. Ndërsa ujku është... Qyë gjami ujko? Skip. Kandidati... Ua! Nuk e prisja jo, po prisja që t'i janë intervista, ku të... Nuk e t'ja, ka më kandidati... Nuk... O, shishir! O, mbaroj! Mi që në nëzorët... Pak muzikën e ekspulsit... U, t'marëm që këfërëm... Tani si përfundim me gjeta burrin unë apo jo? Tani ti para shumë me çfarë mbaj mend që zoti ishte Lali, ishte zoti Velia. Kështu që vetëm atë mund të përputhej. Vetëm atë mund të ça? Përputhej. Kështu që jemi krejt okay. Xhensila Pere mirë se vjen dhe një herë në gjeta. Program. Kjo ishte thjesht kuptohet një lojë me shumë humor dhe dashamirësi. Nga ana jone e programit. Faleminderit. Në të tilla raste tash përblefsha. Për shkak se njerëzit vazhdojnë dhe thonë vajzave në Shqipëri kur të martohesh, gjë që unë të cilën ma shpiv dhe urrej. Njeriu zgjedh vetë se kur do të martohet apo jo. Dhe a do të martohet? A dhe mbi gjitha a do të martohet? Xhensila Pere flasim për atë që unë e them pa dyshim, kam bërë shumë kamera të fsheta, që kanë marrë edhe më shumë views, ndoshta prej kohës që janë publikuar në YouTube që kanë më gjatë, por kamera e fshet për ty është ajo që i ka bërë shqiptarët të qajnë. Edhe tani që e mendoj, do me thëmë të përpishim që ti mbaj emocionet, pavarësisht se ka kaluar pa kohë, unë di të them që natën që është transmituar kamera jonë e fshet, inboxi im në Instagram ka qenë vetëm me foto dhe video nga njerëz të njohur dhe të panjohur, por më shumë të panjohur që më dërgonin videot e tyre duke qarë. Më thënë, ishim prekur në një mënyrë, nuk di, shumë emocion. Vazhdoj të dridhem, pasi ka mbaruar kamera e fshet, fal teje, unë përgati një javë, zgjohesha gjatë natës, e të merruar, nga ëndra të këqija, me mangth, dhe shkoja me vrap të këdhoma e vllajt për ta parë a ishte në krevat. O, zemra ime do të përqafoj. Apo jo. Pak. Dhe kjo ishte, është e gjitha falteje. Jam betuar dhe jam zotuar që një ditë të gjitha lotët do mi paguash. Jo vetëm ti, por edhe vllai im, sepse ju keni bashkëpunuar, sepse në fund fundit një njëri shumë i aftë si ty, duhet që të gjeje dhe pikat për të bashkëpunuar me familjarët. Preke pikën time më të dobët. Një natë më përpara se të ndodhte te kamera, imvëlla më vjen me dy këmisha në dorë dhe më thotë, nesër do iki në Shkodër. Cilën këmish të vesh dhe jo vetëm si motor, po dhe si pak nën që unë jam për atë, i thash të ke qenë motra vishe këtë këtej, sepse është me trash se mos keftot, ande i këtej. Dhe me këdo ikësh dhe ishin të njëta temra që u përmëndën gjatë no, kamerës të pshet. Dhe kështu që prandaj ishte aqë e ngrënshme dhe ishte aqë
më shërbye në një pjatë të Florin që unë e hëngra me shumë qejf dhe pavarësisht se e dija çfarë kishte ndodhur, pavarësisht se prindrit e mi e dinin se çfarë kishte ndodhur, në momentin që është shfaqur kamera në shtëpinë time ishte vaj, do më thëmë ishim vetëm duke qarë të gjithë, dhe realisht, edhe tani dridhem, realisht uroj që asnjë nën, asnjë motër, asnjë vlla, askush mos provoj atë ndjesi që unë provova, që vllai vetëm, apo pika me dobët, apo drita e syve të familjes, të gjendet në atë lloj situate. Pavarësisht se është zgjedhje, në fund fundit, një veprim i tillë, por nuk do doja kur që nënat apo motrat të gjendeshin në atë situatë. Dhe faleminderit Zot që nuk rash nga karrikja. Mm-hmm. E sqaruam dhe e diskutuam për të parë edhe për këtë gjë, një gjë që është bërë shumë virale në rrjet. Ti gjensira, njerëz që merren me të tilla gjëra për referuar asaj që ishte temë kamera së fshet, drog, Tani është shumë e çuditshme, sepse vite më parë njerëzit që merreshin me të tilla punë përpiqeshin që ta fshehin sa më shumë. Ndërsa sot në kohën që jetojmë është bërë kaq shumë trenca dhe ata që smeren thonë që merrem. Kështu që nuk e di ma njohim as njohim se të gjithë kanë dëshirë këtë tendencën që të thonë ok, unë merrem me kështu, unë merrem me ashtu, ndërkohë që për mua vazhdon të jetë dalë mode. Gjensila Pere, më përmende pak që kishe qënë në Pogradec për rrëdhë 2 muaj, si ka qënë e gjithë kjo periudha nga ana shëndetësore? Sepse në shpesh bëjmë intervjisë, pa arrojmë pyesim si jeni me shëndetin. Tani të gjithë pyesin, a keni Covid, a s'keni Covid, por për fatë të keqë egzistojnë dhe gjërat të tjera, problemet të tjera shëndetësore, dhe unë kam pasur goxha probleme me shtyllën kurizore, sepse karriera ime në modeling ka nisur shumë herët, që 13 vjeç, kështu që përdorimi takave gjatë asaj moshe, ndërkohë që isha e paformuar akoma, solli disa deformime të disa ruazave në shtyllën kurizore, por me nervin që më karakterizon, me atë forcën që më karakterizon, me shumë fizioterapi dhe me shumë ushtrime, ja ku ja. Urojmë ti jesh mirë, të kesh kaluar dhe të shkuara. Faleminderit. Me çfarë më merresh se ke pasur shumë eksperienca televizive, e fundit ishte dy botë, në mise, në klipe, me çfarë më merresh tani? Ose më saktë, me çfarë do të merresh? Emisionin e kujt do të marrësh? Unë nuk marr emisione, sepse tani nëse ka njerëz të pazot që nuk din ta mbajnë, nuk është faji im, edhe që gjendem. Mos ndoshta kjo është një thumb? Mos ndoshta, nuk e di, thashë të vërtetën, nuk qoftë. Ti të ka uruar Jesse Muçaj për shkakun kur fillove dy botë? Ua, patjetër, po kishte një formë shumë të çuditshme urimi, më hoqi nga followersat. Seriozisht? Po. Ky jo. Unë njoh Jesse është vajzë mirë. Kjo jo. Ky ishte urimi, domethënë nga ana e Jesse-it, megjithatë e përshëndesim, nuk kam absolutisht asnjë lloj. Urojmë 7 zani të mbar, me një çun inshallah, me që kemi çik fiksim në shqiptarë çunat. Ndërsa tani, pas i bëra këtë pauzën prej 2 muajsh në Pogradec dhe u qetësova, zbulova një dëshirë të fshehur për të ndryshuar pak fushën. Do me thënë... Heu bre. Do me thënë, televizioni nuk do ngelet, do me thënë, aty në sirtar, do vazhdoj të jem prezente në televizion, por kam shumë dëshirë që të eksperimentoj në një fushë tjetër, që nuk do ta them tani. Unë e di që ti ke gjithmonë ekskluzivitetin, por në momentin që do kem gjëra më konkrete në dorë, do hy 5 minuta, nuk e di këtë do kesh tëftuar, do them, Ronaldo, dëgjoj, të kujtohet, këtu, kjo është puna ime. Një temë që flitet shpesh në emisione, në panele, në portale, me qëra fjallat pëlqen, kjo skenari sot e printuar nga dy anët? E kishte mendjen tek dekolteja ime, kërë e printuan. Printeri. Që është prostituimi në Tiran, prostituimi i vajzave të showbizit, Dubai, Sheik, you know, çfarë diti për këto trendin e ri? Se dëgjojmë motë, po s'dim gjëmi. Kapëm neve në pune. Unë nuk e di çfarë pune kërkon ti të kapësh, por unë mendoj që ka ngelur pak si legjendë urbane. Thua? Po, sepse tani të gjithë njerëzit po punojnë, të gjithë njerëzit po përpiqen që të kenë një stabilitet ekonomik për t'i plotësuar nevojat apo edhe dëshirat e tyre. Kështu që jo me do e mos ato 2-3 modele që kanë dalë fillimisht
dhe që ndoshta përpiqeshin që t'ju hidhnin hisyve njerëzve, ndërkohë që pak a shumë tani gjërat janë shumë të qarta dhe në qoftë se unë shkoj në Dubai. Dhe hedh foto vetëm selfie apo vetëm dihet që është dikush nga mbrapa. Por sheiku nuk ekziston vetëm në Dubai. Më besoj që sheikët më të mëdhenj ekzistojnë në Tiranë. Kështu që për sa kohë ne shohim se çfarë niveli ka arritur televizioni, atëherë do të thotë që këta sheik kanë ardhur nga Dubai, janë kthyer dhe kanë ardhur këtu në Tiranë. Kështu që nuk është e nevojshme të shkosh deri në Dubai. Dubai ti ka ngelur thjesht emrin dhe tani më besoj që është aq i prekshëm sa u b Dubai si Korça. Për fundjavë në Dubai. Gazela, kam një pyetje të shkruar këtu, do i rrak ta gazetarët, sepse nuk është mirë të përdorësh dhunë që unë nuk e di dhe nuk e kuptoj. Dëndën. Ta lexoj? Po. Lëre fare. Jo, lexoj. Ta lexoj. Patjetër. E kam marr parasysh kur kam hyrë në këtë studio, kështu që. Meqë ora 11 kanë kaluar Gjensila Pere. Po nuk e kuptoj mirë realisht, do më shpjegoj kush e ka shkruar këtë, do japë llogari. Më mirë i gjatë dhe i sikletshëm apo i shkurtër dhe i lezetshëm? Pipa kuj? Pa jo, ama si strembe me në shkollaj, por... Për çfarë kanë? Po nuk e di pra mund të ketë, por... Atere, në qofë se është si fizik... Po, për fizik... Pra, më mirë një mashkull i shkurtër apo një mashkull i gjatë, tu e kishim? I gjatë se jemi vetë të gjatë, kështu që... Ndërsa... Kaqë. Qa kemë, Ronaldo? Nuk e di kush e ka shkruar, për jam kuriozet. Të e marrë vesh pastaj. Rikthehemi së rëzitit e Gjensila Pere, kë nga personajet e showbiz shqiptar do digje në ferë, madje në rrethin e fundit. Kush është fake? Kush është më falso? Ose ndonjë personaj që ty të ka zhgënjur? Tani... Që tjetër e ke ditë, tjetër është? Atere, personajet fake, asë një personaj publik nuk është ashtu si del në televizor. Këtë duhet të pranojmë. Sepse edhe ne, kur ndizet ajo drita e kuqe, marim një impostim. A unë dalë me gjaket të ku, pasa i ke hapërët në gjizë. Për te i kësaj studio, kemi familje, kemi jetën tonë, kemi problemet tona, kemi halet tona, kështu që qefet tona, kështu që askusht nuk është i vërtet. Edhe sa do të përpichemi, edhe unë që përpichem që ti e më i vërtet se që duhet, prapë, pretendojë që ti jenë falso. Kështu që, po ti jetë për falsitet, kush në përqindje më të ullët, kush më të lartë, e kanë të gjithë. Po kush është në njërë që ty tjetër e ke njërë në realitet dhe të ka zhgënjur më pas nga këto të showbiz? Zhgënjim. Ti vdes më më nxjerë ca e mëra mua, por... E ti kush më ka zhgënjur? Gjisara. Gjisara që ka ca kanë të shumë të njërë, të kanë magjike, pëse? Gjisara. Duhet ta them pësen. Pa tjetër. Pa tjetër, sepse nuk më pëlqenë që bëhet gjithmonë se bebë për ndarje qiftesh. Heu bre, Dasara kështu? Gjesara? Të ka ngellë të Dasara. Gjesara, po. Dhe mos më nga të më shumë. Besi se thash mi aftushëm. Publiku është shumë zgjuar. Unë e kuptoj paka shumë, se ka qërkullu vërë dhe sa dajme. Po, edhe publiku më besoj është aq i zgjuar sa... Po, më mirë, mos mirë me atë pjesë. Gjesara më falë, por... Keme nduar në njërë të bosh murgesh? Jo, jo. Po që kur të dalë shë për intervjisa, më të shërë në njërësit. A ka në një kriterë për të bërë murgesh? A pranohesh tani këshu si qje? Murgesh? Nuk e di. Nuk e di. Do e marim si informacion dhe pastaj do përgjigjemi. Gjensila Pere, letë flasim dhe për një temë që diskutohet shpesh në media, unë e thash. Ty të akuzojnë shpesh Gjensila Pere, ne diskutuam për të pjesë, por edhe ti vetë nga personashe që akuzohesh që shko në Dubai, që të mbajnë me lek, shpesh që në hapur lajme të tila, pra në një farë forme, se zdua të them se duket e shëmtuar, pra për imoralitet. Në komente këtë shpesh lexoj. Zdua të them se duket e shëmtuar dhe sa po e the. Nuk e thash në gjuën që ato e thanë, por një nga gjëra që njëzit thonë... Po, se besoj se ka në një ndryshim të matë që a gjuë e përdore, për deri sa e the... Tani referuar gjithmon pyetjeve të publikut.
Atëre, o, komente të publikut. Ti të bezdis kjo gjëja? Mua më bezdis që po e bën ti si pyetje, fillimisht, sepse nuk mendoja se do prekje pak miqësinë tonë për të tejkaluar një çik edhe masën e pyetjeve. Dhe është pak më mirë mos e bësh. Por nuk mendoja se do ta tejkaloje dhe nuk mendoja se do përfitoje nga sinqeriteti im apo cilësia ime nëpër intervista. Kështu që për sa i përket opinioneve publike janë pak demode. Tek opinioni publik mund të hyjë çdo kush, që do të thotë një Instagram fake apo se thjesht ti sot je ngritur keq dhe me sa duket je ngritur pa keq. Po keq kuptohesh. Jo, unë nuk po keq kuptohesh. Jo, unë nuk po keq kuptohem sepse sa po më quajte të pamoralshme, imorale. Kështu që ku është keq kuptimi këtu? Unë kam bërë dhe në intervista të tjera këtë pyetje dhe referuar gjithmonë komenteve të publikut. Atëre, intervista jote nuk nisi nga komentet e publikut, nuk më ke marrë ndonjëherë në intervistë se çfarë thot bota. Kështu që kjo më duket pak shumë e tepërt edhe nuk e prisja të paktën nga ty jo, por po ta shpjegoj që aty në komente mund të hyjë çdo njeri. Mund të një njeri që thjesht nuk ka mundësin për të pasur ty si vajzë, dhe mund thjesht hajtë më do të bëju në këtë imorale, sepse unë e kam parë, unë e kam bërë, unë andeje unë këtej, e pare punës. E dyte punës, me qënë se hyre dhe ti të pjesa e opinionit publik, gjithë publiku duhet ta kuptoj që për te këtyre vajzave, me këto shalë, me këto gjoks, ka dhe pak kokë, ka dhe tru, që i venë në punë, dhe unë ju me pak më parë të thashë që do eksperimentoj edhe në fushat të tjera. Pra, unë jam një vajzë që nuk kam nevoj që të investohem nga dikush, por punoj vetë dhe jam aq e aftë sa t'i plotësoj të gjitha nevojat e mia, kushtet e mia dhe të gjitha dëshirat e mia, pa pasur nevoj të kem dikën në krah. Në të kundër, do kisha lënë e do kisha zënë miliona personazhe apo miliona njerëz. Po merr zjarr kohë të dashur. Jo, unë nuk po marr zjarr. Jo, akuz. Jo, nuk është akuz. Të quajnë immorale, më fal, çfarë quajnë këto ti? Tani ai lezon se po e marrin edhe në këtë pjesë, nëse do ndalojmë emisionin, bëjmë katë, nisim pyetën nga fillimi. Jo, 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 nuk ka nevojë për katë. Jo, jo, dëgjoj. Jo, jo, katët me mua nuk ekzistojnë. Ronaldo, të lutem, katët me mua, të lutem. Katët me mua nuk ekzistojnë, nuk funksionojnë. Dhe madje ja ku po e them dhe këtu publikisht, që në qofë se ti guxon që të presësh qoftë edhe një fjalë nga intervista ime, atëre po që do marr konotacion tjetër kjo intervistë. Okej, okay, jo xhensilen e se nuk kemi ardhur as për presion. Okej, okay, e lëm presion. Ne jemi shumë mirë, nuk kanë dakord, ja se dhe po sistemojmë tani se jo, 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 të lutem. Nga komentet e publikut. Okej, okay, qëndrojmë te komentet e publikut. Po. Ronaldo Sharka, në opinionin publik shqiptar, thuhet se je gay. A është e vërtet kjo? Tani, do të thënë të ti kundër përgjigjesh dikujt Gjensila Perez, po degradon emisionin dhe nëse do jo, më ta digën fare si intervist. Po të them, mua më quajnë immorale, ti të quajnë gay. Atëherë hajde diskutojmë këto dy termat ton të dashur Pere, që na ndjekin nga mbrapa. Gjensila Perez, nëse një person që ke përballë ka dalë dhe ka folur për bullizmin, ti e para që nuk duhet ta bësh këtë që të bësh këtë pyetje. Nuk të po të bëj, nuk po të bëj. Në 2021, po bëjmë bashkë, po bëjmë bashkë bisedim Ronaldo, të lutem, u përgjigj. Në 2021 shpirtim nuk duhet të diskutohet seksualitetin, jo shpirt nuk jam dhe jam shumë i lumtur që jam straight. Se ku do përgjigjesh? Thoja opinionin publik. Po ti nuk je gazetare dhe nuk ke dhe nuk mund të vishë emisionin. Dhe ti duhet të dish disa rregulla të gazetarisë. Jo, më ftuar, ma ka ndaluar emisionin dhe kemi bërë kat një pyetje që kemi bërë. Nuk ka kat me mua. Jo, e ka zgjedhur ajo. Nuk ka kat me mua. Pere, nuk mund të vishë emisionin tim e dashur dhe atëre unë erdha me dashamirësinë më të madhe. Me dashamirësi, erdha të jam përgjigjur për të gjitha gjërat. Tu përgjigja dhe për këtë të bëj një pyetje. Nëse ty të djeg komente, nëse po e marrë dhe në këtë pjesë, ta ne që kundë përgjigjë direkt jo po gej, jo po kështu. Jo, mua nuk më djeg asnjë gjë, mua nuk më djeg asnjë gjë, sepse jam aq e afsa të vitë të jap edhe gjitha të dhënat e mia personale, gjitha se çfarë punë bëj, dhe ti i di shumë mirë, dhe pra ndaj të kundër përgjigja Ronaldo Sharka. Dhe Gjensila Pere, dhe, po kesh kuptohesh. Dhe u nuk po kesh kuptohem. Nëse do por, ndalojmë dhe nisim atere, dhe jo, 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 kjo nuk do ndodh. Kjo nuk do ndodh. Sepse në qofse ndodh, atere, jo vetëm një qësi që s'do ketë, por do kalojmë pak caqet. Shtu që kjo intervist, kjo intervist do qëndroj kështu. Kjo, kjo, kjo intervist do qëndroj, sepse këtu është fjala ime.
dhe unë mbaj përgjegjësi për gjithçka çfarë kam thënë nga momenti I startimit të kësaj interviste deri në fund. Dhe qëndruan tek opinioni publik, më quajte imorale dhe nuk e kuptoj ku qëndron moraliteti për një vajzë që punon, bën 2-3 punë dhe menaxhon biznese, madje jam me aftë edhe të kujdesen edhe për familjarët e mi, dhe vi këtu dhe ti pa pikën e turpit më thua që ty të quajnë imorale. Më duket pak I ke kaluar pak ca që si të miqësisë ton, ashtu dhe të gazetarisë. Gjithsesi, po të them se sa bukur është, sepse jeni shumë kështu të shkathët për të drejtuar një pyetje dikujt. Dhe kthej një herë nga vetja. Dhe sa po ta ktheva dhe u lëndove. Atëherë ashtu u lëndova dhe unë. Ashtu lëndova unë. Unë as po nxefem dhe e vetmja që po nxehesh për komentet publiku jo, ti ti zemra ime. E di pse sepse nuk e prisja nga ty. Në çdo lloj interviste mund ta pres, por nga ty jam dakord se morëm dhe opozim kafe tani. Ram dakord që intervista do jetë pa filtra dhe shumë pa filtra ta bëra. Thjesht më thua po më akuzon, po më bën. Po nuk të akuzova mi shpirt janë komentet YouTube-it, komentet Instagram-it tani ti vet I përgjigjesh dhe vet tallesh me këto. Çfarë ke që ka ti sjerojmë? Dhe ta thash, arsyem pse. Dhe po të them, qëndrojnë te opinioni publik, edhe ty të quajnë gay. Çfarë ke për të na thënë? Është vogëlsi që vogëlsi është dhe për mua, dhe të dvi turp Gjensila Pera. Kalojmë tek pjesa tjetër interviste, jo, nuk ka pse më vjen turp fare. Meqë nuk e do që jo, mund ta vazhdosh. Jo, më duket se nuk po e mban dot intervistën sepse un jam shumë komode tani. Jo, patjetër. Jam shumë komode tani. Jam shumë komode. Patjetër do të vazhdoj. Sepse erdha me kaq shumë kënaqësi, por nuk e dija që do më nxirrje edhe ata anën tjetër të tatuazhit. Sepse kam një ëngjël, një djallë. Dhe nuk mendoja kur që atë djallin, atë përqindje të ullët që kam, të ma nxirrje ti. Të dvi turp. Nuk më vjen turp fare. Jo, nuk ka, kalon, nuk ka pse, dëgjoj, këto pasenis... fjalët të vi turp, dëgjoj se jo, më duket se... Nuk të përgjigjesh jo, dikujt, po e ke gabim, po le të jemi në shtëpinë tënde, le të jemi në shtëpinë tënde, intervista është me Gjensila Peren, kështu që çdo gjë që unë them, mbaj përgjegjësi. Mbaj përgjegjësi totale. Zemraime. Për sa kohë, jo leje zemra ime tani, më thua të vi turp dhe tani kalon te zemra ime. Për sa kohë kur dikush më quan imorale nga opinioni publik, ndërkohë që ti më njeh shumë mirë, atëherë prit që dhe unë të përgjigjem me opinionin publik. Mund të vazhdosh me intervistën nëse do ose edhe mund ta bëj. Paske marr, jo, do të vazhdoj me intervistën, pas e marr për kot për në. Jo, nuk marr kot fare Ronaldo. Ose nuk e di çka ke thënë. Jo, e ke shumë gabim. Por, kam kaluar një periudhë kaq relaksuese dhe nuk kam ndërmend më që të toleroj kur të prekin aty ku nuk duhet. Ti bëjmë edhe ato dy pyetje që janë, patjetër, patjetër. Ta ndalonim intervistën. Jo, jam në pyetje radhës është kur do rikthehesh në ekran. Kismet. A je patriote? Po. Oke, okay, Gjensila Pera, unë të falenderoj shumë që ishe sonte në Expulse. Doja shumë që të intervistat përfundojnë ndryshe, por nuk kemi që të bëjmë. Ky është edhe emisione për sonte. Ne do të shihemi sërish të shtunën tjetër, me një të ftuar tjetër, ndoshta shumë herë më të mirë. Natën.